la piastrina di un nostro soldato. Dikur rreth 20 vjet pas mbarimit të luftës së dytë botërore, kur në Evropë jetoi frika e luftës së ftohtë, në mes të mesdeut, një general italian dhe një prift emërohen me misionin e vështirë për të gjetur eshtra ushtarësh të humbur në Shqipëri, pikërisht në vendin më të izoluar në botë. Në vitin 1963, romani Generali i ushtrisë së vdekur i shkruar nga Ismail Kadare botohet për herë të parë në Shqipëri. Ndërsa në vitet e 10 bëhet frymëzim i regjizorit italian Luciano Tovoli dhe aktorit producent francezit Michel Piccoli, të cilët bashkë me aktorin e mirënjohur italian Marcello Mastroianni vendosin të agjerojnë këtë film në bashkëpunim me kinostudion shqiptare, në dakordësi me autorin shqiptar Ismail Kadare. Por vetëm 5 ditë për paranisjes së xhirimeve në Shqipërinë komuniste, kur gjithçka ishte gati, qeveria Enver Hoxhës e ndaloi xhirimin e këtij filmi me arsye pa arsye. Kështu, komunikimet mes palëve shqiptare dhe asaj italiane u ndërpren. Falkëmbulljes së regjizorit italian Luciano Tovoli, në vitin 1983, filmi u xhirua në Itali me disa ndryshime nga libri, duke u ambientuar mes maleve të Abruzzos dhe duke përdorur disa aktorë arbëresh në mungesë të aktorëve shqiptar. Për të folur për këto emocione të ndaluara në mjediset e Bunkart 1, filmi italo-francez Generali i ushtrisë së vdekur u shfaq për herë të parë pas 40 vjetësh për publikun shqiptar me praninë e regjizorit italian Luciano Tovoli, i cili ndërkohë është bërë një nga emrat më të njohur në fushën e kinematografisë evropiane, veçanërisht si drejtori fotografisë. Me praninë e piktorit të këtij filmi, artistit shqiptar Shqyri Sako, regjizorit Piro Milkani, i cili ishte caktuar nga shteti për të gjetur vendet e xhirimeve, dhe me prezencën e jashtëzakonshme të shkrimtarit të madh Ismail Kadare, së bashku me bashkëshorten shkrimtaren zonjën Helena Kadare. Çuditërisht, ata të dy e pan filmin për herë të parë 40 vjet pasi u realizua. Është një film që ka edhe ngjarje me veprën time ose ka siburim veprën. Edhe nuk e ka. Është një film, një trajtim original. I parë nga i vështrim tjetër, jo autorit, nuk është vështrimi. Prandaj kam vështirë të jap një mendim. Filmi është shumë interesant, shumë dramatik, shumë. Por nuk është film që e kam bërë, se thotë gjithsesi. Nuk është film i veprës time. Me një fjalë, unë kam qenë i ndarë shpirtërisht. Më ndanë, si të thuash, me një dhunë barbare, por dinake shumë, misterioze. Dhe unë nuk e dije që ishte sot për herë të parë, shikoj, filmin të mamë, si ato pjesë që i kanë janë të krijuar ata të mi ushtrim, të krejtë të rinë misterios. Dhe ne nuk jam në gjendje të them, tamam, jam pak i befasuar, kjesha, film shumë interesant me një tatë. Gjithashtu Ismail Kadare foli edhe për mënyrën se si e ka përjetuar këtë bashkëpunim me grupin e kineastëve shqiptar. Gjithë populli e dinte këtë histori e mori vesh, edhe pristin e paturim njerëzit, se si do të mbaronte kjo dramë, dramë e vështirë. Megjithatë, u kalua në mënyrë brutale, me kuptimi që u tha që nuk do ana shqiptare, nuk do marri pjesë. Siç bëheshin gjërat në vendet komuniste, kishte rruaj gjithmonë një mister për gjërat delikate, që të shmangeshin spekulimet politike në stil të gjerë. Nuk kam shprehur publikisht as refuzimin tim për të marrë pjesë, as mos refuzimin tim për të marrë pjesë. Kam qenë në një periudhë shumë të vështirë, shumë delikate, shumë të rëndë, dhe në një farë mënyre të thosha misterioze, sepse e gjitha i lidhej me një mister që varesh nga sekreti shtetëror. 6 vjet pas realizimit të këtij filmi italo-francez, në Shqipëri regjizori Dimitër Anagnosti realizoi versionin totalisht shqiptar të filmit marrë nga vepra e Ismail Kadares. Gjithashtu, në vitin 1975, një shfaqje teatrale u ekranizua nga regjizori shqiptar Vladimir Prifti. Vepra Generali i ushtrisë së vdekur u përkthye në disa gjuhë të botës,
Ky roman gjithashtu i dha Kataris njohje dhe famë ndërkombëtare. Generali ushtrisë së vdekur është vlerësuar nga gazeta e njohur e Parisit Le Monde si një ndër 100 librat e shekullit të 20.